Ishte duke drejt mitur pak 5 minuta. Dhe çfarë më thanë? Më thanë, ti ke përdorur, ti ke flirtuar, ti ke bërë tash pa, më kapi karma lajërtit. E the që pari isha këtu. Dhe ta thash me zëtlarë. Dhe të thash cila karma mos e sa ashtu, po mirë gjysëm karma. Po, duhet tjetë një karma për gjysmuar. Gjysëm karma, se the në fund që rregullohet se do njerë keq kuptohesh. Po të paktën kjo është e saktë. Rregullohet se keq kuptohesh. Tani duhet tjetë gjysëm karma. Na fal shumë, po nuk ekziston kjo gjë se kur ke mbaruar bisedën dhe ke thënë dëgjoj, rregulloj vështrimin se mund të keq kuptohesh, kjo është gjë tjetër. Këtë po them pra gjysëm karma, për këtë e kam gjysëm karma. Se sa të hajde Valbona. Sepse unë nuk e kam... Se sa të thuash që ti ke bërë kështu, ti ke bërë kështu. Pra, unë e kam bërë një ndalesë dhe më dëgjoj pak me vëmendje. Po kështu e mbarove. Kur më është kërkuar nga Gerta dhe më është thënë, pse e the ashtu, ti duhet të thoje duhet të thoje. Pra, devijove nga linja e partisë. Dhe rrinim bashkë, një ndër herët që i kam thënë tekstualisht, të lutem shumë mos më ndërhyr për interesin tënd dhe të njerëzve të tjerë këtu, unë nuk do bëj asgjë. Çfarë the? Ku e pëshon ti? Pse vjen kështu agresive? I thash Valbona po qande dhe ishte shumë e mërzitur. I thash, se s'ka nevojë t'ja them çfarë ke Valbona. Më fal, një sekond, pse të thashë ja këtu dhe po na ndalon të bisedojmë. Pse po e bën këtë gjë? Jo, pse thua çfarë po sqaroni, po e bëni për kamerë. Pse? Mund të jesh tu pjesë e bisedës. Se acarohen juve, se acarohen juve është tjetër gjë. Valbona, pse erdhe tani dhe ndërpreve këtë gjë, se s'të kuptoj. Valbona, çfarë po bën? Çfarë po bën? Po edhe në cigare po pim. Edhe në cigare po pim. Jo ti qetëso, the çfarë.